në fakt për të ndalur të dy pyetjet e fundit, për mbeten tek opozita. Ju e njëni mënyrën e të bërit biseda në parlament apo të të mbajturit të fjalimeve, mendoni që në krahun e mazhorancës mund të ketë vëmendje ose shigjetime ndaj ish-kryeministrit Berisha, i cili e ka vendosur të jetë pjesë e parlamentit? Personalisht nuk do të isha marrë me një person i cili duhet fillimisht të përgjigjet tjetër kund për çka ka bërë në 30 vjet në politikë. Thjesht do ta kisha ignoruar personalisht. Tjerët nuk e di.